Gati për një Primark haul, po bëhemi gati edhe për valixhen e maternitetit, kështu që këtu kemi edhe ca produkte për këtë pjesë. Fillojmë me produktin e parë, një palë shapka plastike për në spital që ti përdor edhe ti lë atje. Edhe mora këto. Edhe për partnerin, një palë shapka duhen patjetër për të spitali, për partnerin. Të mia 6 euro, për burrat 7 euro. Pse më shtrenjtë për burrat apo janë më të mëdhaja? Kam marrë këto nuk janë për të spitali, por i mora gabimisht sepse supozohet të kishin edhe ato kapset, po do ju a blej rrugës edhe ato. Sa bën këto? 3 euro. Që kur t'i bëj flokët me Dyson, t'i mbështjell këtu edhe ondet të mbajnë çik më shumë, më gjatë. Si të harxhosh lek kot me pak fjalë. Vazhdojmë me gjërat e spitalit, kam marrë organizues për make-upet, për produktet e higjienës. Është kjo e madhja, e cila ka edhe dy të vogla brenda. Shi sa cute është? Plastik me shumicë. Do t'i përdorim edhe në qoftë se nuk ja vlen do t'i hedh pastaj. Nuk do më vi keq, do me thënë. Por besoj se do jenë okej për produktet e kozmetikës. Si këto shapkat mund t'i kem të gjitha ngjyrat në shtëpi, i përdor disa muaj dhe pastaj bëhen për t'u hedhur normalisht, po me që ishin me ulje nga 9-5, i mora edhe të zeza. Për pas spitali, do me thënë pas periudhës së lindjes, se ndoshta nuk do i kem shumë mundësi të dalë dhe të blej gjëra dhe e dimër, mora një palë streçe, kafe, ngjyra që ka dalë tani në mod, të ngrohta për dimër për shëtitje. Edhe ishin 8 euro, pas kanë qenë një çik. Çorape për në maternitet, tre palë, të ngrohta, termike, se thonë që ke ftohtë mbas lindjes. Këto ishin për yoga, po më pëlqyen, e thash, "Ok, po i marr edhe këto." Edhe këto më pëlqyen, nuk besoj se do jenë kaq të nevojshme, kaq shumë, po i mora nga ngjyra, cute, edhe si rezistova dot. Shumë çorape, do me thënë. Qa duhet blej një njeri që bëhet gati për të shkuar në sallën e lindjes edhe qa blej unë? Ishin vetëm 1 euro, jo, 50 cent, edhe i thash Mauricës ti marrim këto se ndoshta i bëjmë dhurat ndonjë doktoreshe, ndonjë shishe verë, ndonjë gjë, mendimet e mia. Por i mora se më pëlqyen, qoftë edhe për Krishtlindje, letrin aty se 50 cent ishin. Nga kohë me rraqe, me pak fjalë. Shumë veshje kam marr, jam munduar të marr pulovra edhe gjëra që do më duhen për pas lindjes, po do ju bëj një tjetër haul duke i provuar këto veshjet. Do të thënë bluzë, kanatiere, streçe, cardigan, pullover, pullover, pullover. I kam marrë pa provë, se dia si më rrin. Edhe për spital, për të ndetur ngrohtë, se si që ja thash, e kam lexuar vazhdimisht që ke shumë ftohtë pas lindjes, kam marrë këtë robe de chambre, quhet ky? Po, robe. Me që se pijamet e spitalit i kam marrë ngjyrë kafe, mora këtë. Ja, kështu. Bukur, ë? Si ta bëjmë çantën e spitalit pak interesante dhe të harrojmë sikletet që na presin. Shihemi te një tjetër haul kur t'ju aprovoj edhe veshjet se si do më rrinë.